Gjatë bashkëbisedimit të rrallës në rrjetet sociale, kryeministri Edi Rama u ndal sërish tek integrimi në Bashkimin Evropian, duke cilësuar atë një çështje ekzistenciale. Sipas tij nuk ka rëndësi kush do të ulet për herë të parë në tryezën e BE-s, për sa kohë do të vendoset emri Albania, dhe shpreh besimin se do të jetë një kryeministër nga Partia Socialiste. Fitoria i duhet Shqipërisë në 11 maj. I duhet Shqipërisë më shumë se të gjitha partive. I duhet Shqipërisë më shumë se çdo individi, sepse në 11 maj është një votë gjeopolitike. Besoj që shikoni se në çfarë situate komplekse është Europa dhe në çfarë situate është bota, dhe futja ju në Bashkimin Evropian, bashkimi me atë familje të madhe, është një çështje ekzistenciale. Nuk mund të rrim veç, nuk mund të rrim jashtë, nuk mund të jemi delja që e ha ujku. Duhet futemi aty. Aty e kemi vendin, aty kanë dashur ta shohin Shqipërinë të parët tanë. Në kohën e Skënderbeut nuk kishte Bashkim Evropian, po Europë kishte. Interesi i Shqipërisë është përpara tifozllëkut partijak. Nuk ka pikë rëndësie e do se do Edi Ramën, pëlqen Edi Rama. Edi Rama është ashti në këtë moment këtu, dhe unë dhe Partia Socialiste ta garantojmë që mbyllim negociatat dhe hyjmë në Bashkimin Evropian për të gjitha llojet e niveleve që kemi arritur të kemi në raportin me Europën. Rama ka ironizuar koalicionin e Sali Berishës, duke u referuar si koalicioni i kënetës mallështore, i cili do të marrë fund me integrimin evropian. Unë nuk i them kundërshtarit as kriminal, nuk i them as hajdut, nuk i them as vrasës, nuk i them as bandit, nuk i them as kapoband, nuk i them as narkoman, nuk i them fare unë as këto. Këto janë përtej bullizimit, këto janë skandale etike, këto janë turpe me kanun, me ligj e me zakon. Këto. Unë nuk i përdor këto. Unë nuk hyj tek familja kundërshtarit, dhe gjut shaj ndonjëherë, ama atë që shoh unë ndaj me ju. Kur shoh një buf kënete, unë them është buf kënete. Bufit buf do i themi. Çfarë bullizimi? Si bullizim? Bufe çfarë bufi, kënete çfarë kënete. Insekte çfarë insektesh. Helme çfarë helmi, llume çfarë llumi. Këneta. Aleanca për kënetën madhështore. Si mos i përmendim këta? Se ne me këta po garojmë. Këta janë qepur Shqipërisë këmba këmbës kaq që viti 1912. Ndryshojnë vetëm fytyrën, ndryshojnë emrin, ndryshojnë temat, po është e njëjta kënet. Është e njëjta kënet, është e njëjta specie që e përndjek Shqipërinë dhe me cilën do mbyllet filmi në momentin që do hyjmë në Bashkimin Evropian. Numri 1 i qeverisë përmendja dhe disa nga projektet që po zbatohen në disa qytete të vendit. Sa i përket vendimit për të mbyllur platformën TikTok, Rama tha se po punohet gradualisht. Thirrjes së një qytetari që i kërkoi të largohej nga politika, Rama e ftoi të mos dëgjojë bufin, duke u referuar Sali Berishës, por të kontribuojë për të tharë kënetën.